Se si e kemi punët në të tovë dhe si do të dalë rezultati, unë ju them. Filimi shkoni piti se sa e thellë do tjetë fitoria në 8x1, atëherë unë ju them si kemi punët në të tovë. Kemi imposhtu zulumi në të tovë, ty herë radhazi, dhe tani mo kemi bërë një koalicion gjithë përfshirës, ku përfundimisht do e imposhtim zulumi edhe në nivel nacional. Fillimisht me 24 prill duhet që të votojmë kandidatin për president Dr. Arben Taravarin dhe më pastaj në 8 maj përfundimisht bëjmë rotacionin politike dhe të shqiptarët dhe ashtu siç kanë ardhur ditët e mira për në Tetov, do të vinë ditët e mira për gjithë shqiptarët ato që janë edhe prej Lekove deri në Struk. Unë nuk do të zgjasem më shumë.
vetëm bërë arhyrje dhe tani ftoj që të merë fjallën kandidati në listë të fituese për deputet, i cili është pikrisht nga lagja juaj, zotri Muhammed Ahmed. Antar e simpatizant të koalicionit Vlen. Shumë të dashur është qytetar, miq e dashamir e lagjes son, zonja e zotrin. Jemi sonte këtu para jush në hapjen solemne të shtapit të Vlen të lagjes son, si njëra ndër lagjet më të mëdha e më të rëndësishme të qytetit të Tetovës. Lagje kjo që ka ditur të bëjë ndryshimin e kthesave të mëdha në kohë dhe situata delikate e të rëndësishme si në aspektin politik ashtu edhe në atë kombëtare. Kur jemi të çështja kombëtare, shqiptare, si një veprimtar e ish kushtar i UÇK-s, s'ka si mos të përmend edhe sakrificën e rinisë sa të hershme shqiptare në përgjithësi e aktet tovare e të kësaj lagje në veçanti. Isha i ri në mosë së bashku me shokë të mi të cilët sonte fatmirësisht janë këtu në mesin ton, si Fitimi, Dashi, Imoja e të tjerë. Nuk u pajtuam në atë kohë me shtypjen, cenzurën e përbuzjen në shtrimin e kombit ton, andaj u përgjigjam pozitivisht kushtrimit e Jehonës UÇK-s për të marrë në dorë fatin e kombit tonë. Mision ki për të cilën jam shumë krenar dhe nderuar nga se i njëti u kri me sukses. Po sa menduam se tani më kohrat më të randa për ne i lam pas shpine dhe se përfundimisht do të bëhemi të parabartë si popull shtetë formues, krahës popullit Maqedon, pikërisht atëherë filloi periudha ku ndalë nga dalë filloi të ndjehet vështërsira e sprova e ushtarve të lirisë. Shumë shoke bashkëluftarë tanë sot derqe vugjeve. Nuk kanë as të drejtat minimale krahës palës tjetër. Mandje edhe një pjesë bukur e mirë dhe tire edhe nuk jeton më. Këta ushtar e këta trima të kohës u trahtuan e u pren në besë, dihet nga kush. Të nderuar, kaluan 23 vite nga lufta e lirisë, e në ndërkohë statusi ish ushtarëve dhe veteranëve të luftës, e ndë është i pasgjidhur e mandjej me paturpësi më të madhe, e ndë e njëta po premtohet në vazhdimësi. Subjekti i cili lindi dhe u zhvillua nga krahu i luftës, sot është në dorë të vrezave të rinj, të ish bashkëpunëtorve të ish sistemit, të cilët mbajnë peng si pozicionet për partijake, po ashtu edhe ato shtetërore. Pra, ai subjekt është tërësisht i tjetërsuar, larg idesë për të cilën është themeluar e në shërbim të kauzët ruso-sërbë. Për mes eksponentit politik, tani me i ashtu quajtur kandidat për president i frontit evropian, i cili me pikëmëri i shërben kësaj kauze të erët antikomtare për mes të rëhimit të larrobit në mes të shkupit Dardanë. Buzqeshjeve të ngrohta e shkombimit të përqafimeve gjatë takimeve me Daçiqin, duke përmbushur kërkesat dhe politikat e Vučićit e në dëm të Kosovës son të dashur. Të nderua, pa mos dashur të gjithë më shumë ju bëj thirë, nga këtu, pra nga kjo lagje që të angazhohemi maksimalisht të këta eksponent të pensionojmë politikisht e të bëjmë rotacionin politik
të shumë pritur tek shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, duke votuar për koalicionin në Vlenë, sepse jeta jon, familja jon dhe ardhmja jon Vlenë. Ju falënderit, me na pritet para.